With Smith, don't got a cousin who's trapped to sell his records. Well, I do, so fuck him and I fuck you too. You think I give a damn about the Grammy? Has been the greatest, can even storm okay, but little old slammy, you scream. What if you win? What keep me weird? Why would you got this slide? Just keep me here, you could nick me in at the Britney Spears shit. Christina Aguilera, badass with bitches. I could sit next to Carson Daly, infant dust. You're a monkey, evolution, get head to first. You're a bitch, put me on blast on MTV. He's cute, but I think he's married again. I should don't like to marry on the MP3. I shot the whole. Hey, Mirzita! Mirzita! Bireni, shikus të televizionit, shikus të ndëruar të radio televizionit Biribiri, është momenti shumë i mirëpritur për ju, për arsye se ju e keni dëgjuar dhe e keni parë MC Cufa. Super, MC Cufa është këngëtar shumë i popularizuar i rap muzikës, dhe me çështiri dhe me çka filluar tani, ne si televizion për të plotësuar kërkesat tuaja dhe për të avancuar MC Cufën, kemi ardhur për ta zhvilluar një intervistë me të. Thanks bro. Wow, të lutem. My man, thanks my man. MC Cufa, double double G, you see motherfucking D. D, yeah, yeah. D, D, D. MC Cufa, yeah. Të lutem më thuaj kështu, kur ke filluar ti të mirësh me rap muzikë? Okej, okay, so e përket muzikës gangsta shit, you know, na kena fillu që shmo të pshemë se une këtë muzikë i kultivoj me dosta, këtë me spliff ta, me jemi shumë, adën këtë jena haj me sene, vene tripot, adi kër për fillu na mi bëllu shtë sene, kena fillu shumë një ko shumë të matë, do me thonë pisi kena lindë, matë, do me thonë familjarisht na mirë me këtë muzikë, me sene, me artë, me, you know. MC Cufa, yeah. Një pyetje të lutem. Okej. Okay. Çdo këngëtar i rap muzikës dhe i zhanreve tjera muzikore, yeah. Fillimisht kur fillon për të kënduar me karjerën e ti, okay. E ka ndonjë idhull ju, keni patur ndonjë idhull më parë? Okej, okay. Unë për shembull të njëjtën ku ngu Dr. Dre, you know, Chronic për ty, e ku ngu për shembull të pakun, Only God can judge me now. Big Zog, yeah. Big Zog. Boy, come go. Slim Eminem. Shady. You know, Slim Shady. Run DMC, yeah. Run DMC, Run DMC. Run DMC in the old school, you know. I come go, do me thon, shta, tripat, shta. I come go Cypress Hill, you know, motherfucker. And I come go, shta, Snoop Dogg. I come go, do me thon, me shtrip, me shtenium rita, dhe në stil jam, okay? Qashtu, edhe kjo tipi kësho kjo jemë, kona në New York, në Amerika, dhe në Bronx, sene, vene, anë i këni, okej. Okay. Do më thonë, kite ka pru një kulturë tjetër, atë në tash ne kemi grupin MC Cufa, Double Double G, u si me sim plateri me këtë qëtë sene, okej. Okay. Është knatësi për të bërë intervjist me ju, është knatësi. Yeah. Më thuaj të lutem, muzikin e keni tradit, e keni trashiguar nga prindërit. Okej. Okay. Mami jem është ka kënu operë të njëtën me operë, a marrë dhe me thonë për Evropë një gjithë kënë ka bo bum, tash është me shërëtorin shpik të mrena dhe me thonë, tash është ajo, a baba jem u kanë me balet të njëtën dhe me thonë, një familje avantgarde dhe me thonë, nuk kemë kështu si kërët balat që ndalë, adin sot kështë përbojnë në shkak shë, adin sene, na jemi adin nuk kemë këtë me sene, kjamë shta me sene, adin, na jemi kështu familje me trashkimi, me kulturë. Bravo, me kulturë. Okay, so i popi është kulturë, okay? Bravo, më falë, MC Cufa më thuaj për fund, për shikus të televizionit thonë të ndëruar, okay. Me shkërëni këndoni jo këngë dhe patriotike, do me thënë, përmbajtja e këngëve tuaja është me tekste patriotike, yeah. A bërë vetëm dy vargje të lutem shumë për shikus të televizionit për fund? Okej, okay, sot problem shumë, fam derit që kjo arë njërë së taroj kurra, falim derit shumë juve. Shpëna e punësin me dalë për para me esë, okay, shumë fam derit. Kemi knatësin. Okej, okay, se në asjena, si kur ata shiknojnë, dy vetë, që dëni mi pa, që dëni mi lanë, nuk je dëna me ditë për veti, po dëni mi ditë, po dëni mi vetë, po dëni mi pa, tash në aknojmë edhe kongë patriotikë, sot okay. Fam derit shumë, okay. Fam derit shumë. Shumë, a, sukcese, njëri, shumë, suksese. A pe kluna kësë. Nja, mama, nja. Okej. Ubu, subu, syti qela, bu për para, bu për mas, let njët në full bas, kërë në bërdas, hip qiptar, si shqiptar jem plas, ma leshti që kitë pëndon këmit për mas, venën e pare merë një ananas, këtë tu ka të shqip Jugoslavini, herë njën kanë iliri, është edhe histori, që shqiptari ka odhe që shtri për një tërqi, që e kish bosh kërë me hi, po mos kish trathi, 500.000 vlazni, në Amerikë su e di shqiptar ki, mos më një mafi, ma qikne,
Okej, okay, edhe se sanën që kina se du të me budëm thonë na ina së tripa, se sanët smutat me du s'ta ina high fly e qështu, okej, okay? Pa më dyrë shumë nali, nali, kpute, kpute, kpute kpute, hej, o haver, kpute o haver, nali, nali, kpute, kpute, nali kuj, non, bre, kuj Po te ku me do që ta shune tu to hongër tu full për ty që ti shë ti me opira me sene që shpë Na i hupe karjere ne në më kukur Non bre Motherfucker Peshtu bre, peshtu, peshtu Po më bre, më bre, ti me unë e shajtë më pojet Ty se qa mi bu në unë thoi, non bre, po pëse bre s'pohin me unë bre